Mëngjesin e kësaj të martë, kampi mujahedinëve në Manz të Durrësit u kthye në një skenë kaosi pasi forcat e policisë shqiptare, forcat Reneas, barkuan me një urdhër gjykate në dorë për të kontrolluar objektin ku strehohen mira kundërshtar të regjimit të Teheranit. Kontrollet erdhën pas një hetimi nga SPAK në kuadër të luftës kundër terrorizmit dhe parandalimin e sulmeve kibernetike. Gjatë këtij aksioni, policia ka sekuestruar disa kompjutera, telefon, drone të tjerë, ndërsa operacioni u drejtua nga kreu i policisë së shtetit, Muhamet Rumbullaku. Në një sqarim zyrtar, ministra e Brendshme thotë se operacioni sotëm i policisë së shtetit në vend qëndrimin e MEK është pasojë e veprimeve që bien haptazi ndesh me marrëveshjen dhe angazhimet e marra nga grupimi MEK prej vitit 2014 kur u vendosën në Shqipëri vetëm për qëllime humanitare. Sipas gjykatës, ky grupim nuk është përmbajtur këtyre angazhimeve duke thyer kështu marrëveshjen. Prandaj, sipas ministrisë, ndërhyrja e policisë së shtetit ka qenë konform ligjit dhe në zbatim korrekt të gjitha procedurave që kërkojnë operacione të tilla.